Aratisja e 7 personave nga burgu i sigurisë lartë në Drenov ka ndodhur brenda 20 minutave, kur Marashi dhe Guri ishin duke luetur me letra, i pari që është parë të dalë me armë nga qelia ka qenë Admir Tafili. Kjo kohë i ka mjaftuar tre të burgosurve që të realizojnë pengmarrjen e gardianëve brenda në tunelin 9 tokësor që lidh sektorin A me daljen kryesore të burgut. Fal kësaj skeme të mirë organizuar kanë përfituar dhe katër të dënuarit Goro, Toma, Haxhiraj dhe Lulo. Gazeta Shqiptare.com ka publikuar të gjithë skemën aratisjes të ndërtuar nga grupi hetimor me prokuror Alket Mersinin dhe Adnan Xholin, për këta ata kanë verifikuar pamjet filmike të 19 kamerave. Pika nga ka filluar plani ishte një mbjellje mollë 100 metra larg burgut të Drenovës, nga aty është qelluar me ajër në vitrolos të lehtë nga Maçi dhe Maçini, duke sinjalizuar Tafilin, Marashin dhe Gurin për të vepruar.